Hiqi se po më vjen nxeht. Ky është detaji që bëri bashk muzikë dhe Kanye West. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Çizmet e muzikë në Alba Festival në Zvicër janë nga detajet që morën më shumë vëmendje. Reperi u shfaq me një t-shirt të bardh, pantallona të zeza dhe një palë çizme gri. Shumë mund të kenë gjetur veten duke pyetur se ku shkon muzikë me çizme në mes të këtyre temperaturave. E po të jesh stil dhe të ndjekësh modën kërkon disa sakrifica. Mund të duket çmenduri që çizmet janë trend në verë, por jo nëse ju themi se ky trend u përhap nga Kanye West, njeriu që qëndron pas shumë revolucioneve në botën e modës prej muajsh ka sjell këtë trend. Këto kohë, sa herë që Kanye West ka bërë një dalje publike, ai ka bërë këtë me një palë çizme të zeza të mëdha. Kështu në daljen e parë publike në disa muaj, një javë më parë në një paraqitje surprizë në Beta Awards 2022, për t'i dhënë çmimin e Lifetime Achievement mikut P. Diddy me Babyface, Kanye West u shfaq me çizme kapele mask të zezë, syze dhe doreza. Në maj, Kanye mori pjesë në një shfaqje Balenciaga në New York dhe u bë viral pasi kishte veshur disa çizme gjigande nga shumë të konsideruara si qesharake dhe u bë meme virale. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.